respiratore. Dhe vazhdohet me një situash, nuk e di që të them, është një situat që si kur flet me murin, pra ka një shtet që flet, i jep dhe dëna se si duhet bërë dhe nuk reagon dhe vazhdon një plan që ka që nuk e di se si do shkoj. Në fakt, zoti Muka, gjatë fillimit edhe të pandemis, dollën edhe njësër vaksina, Pfizer, BioNTech, Johnson & Johnson, për të cilët qytetarët në një mënyrë apo një tjetër u detyruan që t'i bënin këto vaksina dhe kryesisht ata që punonin në administratë, por ndodh nga raportimet që edhe personat që kanë kryer këto vaksina, i kanë aplikuar këto vaksina, qoftë edhe të treja dozat, po preken sërish nga COVID-19. Kanë humbur efektivitetin e tyre këto vaksina apo çfarë? Duhet të kuptuar që në fillim të herës, këto vaksina nuk ishin situash prodhuar asnjë për të ndaluar infeksionin. Dhe ky ishte dëmi më i madh që i bëri politika, i bën specialistë të shëndetit publik, që i premtuan qytetarëve që me marrjen e vaksinës të ndalojnë infeksionin dhe jo vetëm së mençuria dhe ndrim jetës. Këto vaksina faktikisht u ndërtuan sikur se çdo vaksinë tjetër, le themi edhe gripale, me qëllim që të ulej rëndesa e së mundshmërisë, pra ulja e shtrimit spitalore dhe ndrimit jetës. Dhe me kohën kuptuam që, sikur se ka ndodhur edhe me vaksinat e gripit, pra ndaj bëheshin të përditshme, që këto vaksina nuk është e kanë efektin shumë të gjatë në kohë, dhe pra ndaj supozoheshin që të bëheshin në mënyrë të vazhdueshme. Por duhet kuptuar të çka, ne nuk kemi kushtesi në situatën e vitit 2020 apo 2021. Tashmë popullatat kanë marrë një imunitet, qoftë një imunitet natyral, qoftë edhe një imunitet marrë nga vaksina, dhe rrëdimisht ti jesh infektuar nuk do thotë që ti po rëndon, le themi, sistemin spitalor apo je rrezikuar për ndrim jetës. Vetë imuniteti natyral apo imuniteti fituar nga vaksina që ka ulur si thua nga arkesa për rëndesën e së mundshmërisë nga rast nga COVID-19. Dhe në këtë kontekst, në vërtet mund të ketë, le themi, 67 ndrime jetë në Greqi, por këtë të krasuar me ndrimin e jetëve të përgjithshme që ndodhen çdo javë apo çdo muaj në Greqi, që është edhe më shumë i lartë. Dhe nga ana tjetër, duhet bërë diferencimi midis vdekshmërisë duke qenë diagnostikuar me COVID dhe vdekshmërisë i shkaktuar nga COVID-19. Dhe këto janë dy numra krejtësisht ndryshë. Pra, të ndrosh jetë ndërkohë që rezulton me COVID-19 nuk të thotë që ke ndëruar jetë nga COVID-19. Dhe shumica e këtyre pacientëve kryesisht janë pacientë që kanë një sëmundshmëri, ka sëmundje të tjera bashkëshëruese dhe mund të ndrojnë jetë edhe nga këto sëmundje të tjera. Patjetër, mendoni se situata në ditët në vijim do të shkojë drejt stabilizimit apo dyshoni nisuret nga masat që kanë marrë vendet e tjera? Se nëse i referohemi SBA-s, po kalon një val të re infektimesh nga koronavirusi. 70% e të mitërve janë duke ushtruar në spital, në Itali po ashtu, në Spanjë. Basti juaj, cili do ishte zoti Muka? Unë them që sigurisht që do ketë një val të re infeksionesh, pasi jemi situash në sezonin që përhapen këto infeksione respiratore, nuk do jetë kurse si situata 2020-s apo 2021-shit. Duhet diferencuar sikurse e thash infeksionin nga sëmundshmëria apo shtrimi spitalor. Mund të quhet shtrim domethënë në hospitalizim, mund të quhet edhe thjesht një vizitë mjeku, ndërkohë që varet se si përdoren për kufizimet edhe në Amerikë. Dhe unë them që thjesht nuk duhet ketë nevojë për panik apo për frikë, duhet ketë nevojë për kujdesje, për një situash qasje të qetë të shëndetit publik apo specialistëve të shëndetit publik për të informuar qytetarët me qëllim situash marrjen e masave të nevojshme që mund të jenë. Dhe nga ana tjetër rritja e kapaciteteve spitalore që shteti do ta kishte bërë me kohë me qëllim që t'i japë çdo qytetari të vendit kujdesin e duhur. Dhe besoj do të ketë edhe sikurse edhe Flavia përmendi një kontroll të shumë të mirë të medikamenteve që përhapen dhe jeve në mënyrë jo tregut apo nga situash jo mjek, të cilët mund të ndikojnë në përkeqësimin e gjendjes jo vetëm për COVID-19 dhe infeksione të tjera respiratore, por për çdo lloj sëmundje, pasi ka një abuzim e përdorimin e barnave në Shqipëri, dhe besoj kjo kërkon ka nevojë për një studim të qëndrueshëm dhe marrjen e masave më shumë se sa le të themi situata konkrete që ne po flasim për COVID-19. Dakor, zoti Muka, ju faleminderit për kohën tuaj, ndërkohë ne do të qëndrojmë në temë fakt, por kemi një...